Mirë presim prezantuese Nevina Shtylla. Përshëndetje të gjithëve. Mirë se erdhët në Jazz Dance. Aty ku e diela juaj shndërrohet në një fest të vërtet. Emocione, muzik, kërcim, pasion dhe shumë surpriza rezervon edhe ky takim i radhës me ju. Kështu që qëndroni me ne, qëndroni me Jazz Dance dhe talentet tanë. Ja tek i kemi edhe këtë javë. Përshëndetje të gjithëve. Me zi po pres të shoh se çfarë do të na zbuloni edhe këtë javë në skenën e Jazz Dance, por vetëm pas pak do të rikthehemi tek ju. Përshëndetje me mejurin ton. Ja te ki kemi, Zalin, Nenada. Na kemi luar, një javë pa ty është shumë. Isida dhe Graciano, yje jeni, si gjithmonë, shumë të bukur, shumë të kuruar, shkëlqen paneli juristan. Si do mo se Nada, që kam gjithë ore që më kanë zirë jetën duke më kërkuar foto. Edhe po, jemi zë nuk flasim të dy. Jo, se më del mu nami për shefli e do më. Unë me falë, po gjitha i kurim, gjitha jo bukurim. Kur thashun që e Nada së është mirë sot, kisë më besanë. Jo, unë jam shumë mirë. A do a merë një pak me të mira Nadën, se nuk shkon të anisim shtu. Do marim të nga busqeshi pak Nada. Do të bëj foto në ty një ditë të plotë, shketi. Duke një më të vërtet shumë bukur dhe se kur se thash shkëlqeni realisht, por sot një tjetër yll do të bashkohet me ju në panel. Do tjetë një mikesh shumë e mire jona. Një artiste me një karierë shumë të suksesshme, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Pjesë e projekteve të mëdha dhe të rëndësishme, ku së fundmi mund të përfshim edhe Eurovisionin. Mirë presim në studio, Claudia Pepa! Mirë se erdhe, Claudia! Mirë se erdhe në Jazz Dance! Falemderit juve. Shëndetje edhe juris. Shëndetje edhe të gjithë të rinjve. Ja, te kemi një shëmbull dhe një inspirim për të gjitha talentet tona të reja. Claudia, falemderit që u bërë pjesë e studios tonë dhe e Jazz Dance për ditën e sotme. E kemi Claudian ekskluzivisht të gjithën tonën. Ka ardhur vetëm për neam, po jo. Po, e vërtet. Qërë angazhime shke aktualisht? Aktualisht, sa po mbarova Eurovisionin si eksperiencë dhe kam realizuar dhe filmin tim të parë si protagoniste, sepse është filmin dytë, le ta themi si eksperiencë. Është një short film me tematik baletin dhe jam si protagoniste aktore dhe balerinë dhe shpresojmë që shumë shpejt të vi një film me metrazh të gjatë. Që mund të shohin të gjithë. E meriton, pse jo, një tjetër çek në listën tënde të arritjeve të mëdha. Kur do dalë filmi, kur do kemi mundësi ta shohim në kinema, në Itali, do të jetë? Ky short film është i destinuar për të shkuar në festivalet mondiale, botërore, për të konkuruar, sepse këto janë rregullat e short film. Dhe prandaj thash që shpresoj të bëj një film me një projekt tjetër të gjatë. Eksakt. Pse jo? Kështu që e kemi zbuluar një mini projekt tonë të ardhmes, sapo ka diçka tjetër që do të na zbulosh sot. Do na lësh me kaq? Me kash për momentin. Mirë, më rëfak e që ngo gjaja angazhuar gjatë gjithë saj periude, ne të kemi ndjekur pa diskutim në Eurovision, jo vetëm si balerin, por edhe në rolin e koreografes. Një duar të rëkite të madhe, duhet e japim Claudius pa diskutim, të të shmën se e merituar. Si ka qënë si eksperiencë, që emocion është ke përjetuar? Unë jam shumë entuziaste për këtë eksperiencë. Jam dyfish emocionuar, sepse kërcija në Itali, performoja në Itali, por përfaqësoja Shqipërinë. Kështu që ishte diçka shumë speciale. Si ka qenë bashkëpunimi me Ronelën, me pjesën tjetër të grupit, balerinëve? Sa e gatshme ka qenë Ronela të përgjigjë atyre kërkesave tua për koreografinë? Ka qenë një energji shumë e mirë, le të themi, për të gjithë skuadrën që kemi punuar bashkë. Edhe uroj që edhe të gjithë të rinjtë këtu ta jetojnë në ëndrrën e tyre, siç më ka ndodhur mua. E uroj me shpirt edhe të besojnë fort në ëndrat e tyre. Do një moment të vështirë, kujton? Në fakt e zgjedhur dhe një koreografi që pa diskutim është komentuar shumë. Ka qenë një koreografi eksplicite. Pse ka qenë pikërisht kjo zgjedhje? Zgjedhja nisë nga kërkesat e Ronelës si këngëtare dhe unë si koreografe kam plotësuar kërkesat e saj, le ta themi. Kjo është detyra jonë. Koreografia është energjike, është sensuale, edhe është një bombë. Për mua është kështu.
në varësi të gjitha kërkesave dhe e kompletuar me qëllimin e kryer me sukses. Ka qenë një koreografi që është komentuar shumë gjatë, po çfarë duhet themi gojëve të Liga që kanë komentuar kaq shumë pas performancës në Eurovision? Atyre do i themi, të mblidhemi të gjithë, të vendosim në një lev dhe të bëjmë një plie ose një fondue. Që të shkrihemi dhe të zbusim të gjithë. Me që jemi të Eurovisioni, a ndjeve do pak e trastuar ta që e kështu në thojnë za nga Italia që nuk i dha asë një pikë Shqipërisë? Pak po. Pak po, është e vërtet. Zero pik është pak fyese për çdo kënd, por që nuk është në dorën tonë si individ. Nuk në atakon ne, kështu që... Po që e mërzitur pak po, normale. Pak po. Mua më vjen mirë që ti ke patur një eksperiencë që t'ka shijuar shumë në Eurovision, por nëse do duhet të zgjidhje mes Amiqit dhe Eurovisionin, ku i ke përjetuar emocionet më të forta? Amiqi! Gjithmonë Amiqi. Mirë Claudia, falenderoj që e bërë pjesë e jona, të ftoj të bashkohesh me pjesën tjetër të panelit dhe na japësh komentet e tua sot për performanca që ne do të ndjekim hap pas hapi. Mund të ndjerë si në shtëpinë tënde, me antarët e tjerë turistë je e njohur dhe familjare, kështu që ne presim komente të ëmbla, të hidhura, si të duash ti të jesh. Okej. Ne do t'jemi...